Kjo rregullore është në fuqi, natyrisht që ne dimë që ngjarja e fundit ka ndodhur në ambientet e aeroportit, pra nuk ka ndodhur në gjatë transportit, të themin nën kujdesin e transportit. Masat e marra nga Banka e Shqipërisë janë në ndryshimet rregullative lidhur me këtë rregullore që ne kemi përforcuar. Dhe sigurisht që përgjegjësia direkte e jona si institucion është për të monitoruar dhe mbikëqyrur zbatimin e kërkesave të sigurisë të bankave në ambientet e tyre. Dua të theksoj me që ju jeni që bankat janë të mirë kapitalizuara me likuiditet. Natyrisht që janë shumë të afta për të përballuar situata financiare qoftë nga këto humbje dhe nga këto goditje. Ajo që na shqetëson më shumë ne si Bankë Qendrore, por dhe sistemi bankar, është përsëritja e këtyre ngjarjeve në radhë parë, ndikimi negativ në imazh, ndikimi negativ psikologjik dhe sigurisht nëse ngjarje të tilla do të përsëriteshin shumë shpesh dhe ndikimi financiar do të bëhej shumë problematik dhe do të kishte një kosto jo vetëm për sistemin bankar, por për gjithë ekonominë shqiptare.